Lahuta e Malësisë Bashkatdhetar Lexoje me dashni Lahutën E ke me pa se vllazën tu në robni Burrat shtymë në mot S'kjajnë kot kur kangët e thishtë s'i përcjellin me zanin e vajtushëm të drunit zhgavrum Atë çifteli stingëllkëputun Tu e lagë me gurrën e syve gacë Zhargun e veglës primitive Dhe tu e zbut qimet e egra nën harkun e thanës a telat e brishtë nën rasin e likurës lakmushme të qershisë. Shfletësoje me kujdes Lahutën e Homeri i kombit tand, si me arsye quun profesor Lamberc Fishtën, ka me të folë jo për trimni a heroj legjendar, por për sa shumë nesh ia mrritën në jetën foshnjore, masi shpallja pamvarësisë kombëtare përputhet me kapakun e artë të poemit. Nëgjoje me vëmendje Fishtën, e fletët e Lahutës le të jenë si thërrmijat e dheut qi hungarezt, jashtë atë mes vet, ruin me kujdes nër shishe, për t'i pas gadi të desin me to nën kry, të lum se myllin sytë tuj pushu për të mramen herë mi tokën e të parvet, si mjeshtrisht i mësoi poeti i madh Petof. Studioje me peshim Lahutën, e ke me gjetë në te shka në botë, qi rrah, asht zhduk gadi faret, e qi vetëm në vend tand të largët jeton ende, mulu, por jo shly, nga ortegu përpis, qi dyn nga Rusia, asht planos në brigjet e detit qi puth token, të cilën ti tash sa mot e dishron. Ruje Lahutën, qi asht ma fort e jotja se e Fishtës. E ban që kjo të njifet nër të huj e të ndiqet nër bashkatdhetar edhe në mërgim, e ke për të pa se edhe për këtë anmiku ka për të shqiptu një ditë fjalë të austro-hungarezve para burgjeve të mia të Silvio Pellico, Ma dam na bani vepra e shkrimtarit se sa arma e ushtarit.